Unë mendoj që Shqipëria e re nisi që ditën që shqiptarët dolën për herë të parë pa parti politike këtu në shesh. Kështu që jam shumë i lumtur që jemi gjithmonë më shumë edhe më besoni, konsistenca që kemi ne këtu në shesh do arri suksesin. Të gjitha këto insinuatat e patronazhistave që qa do ndodhi sot, qa do ndodhi nesër, janë vetëm për përçarje. Sot dua të flas për piramidën e cila administrata e saj ka dhënë urdhër për të hequr stolat. Dua t'i bëj një thirrje spagut e to ndërtimin e piramidës, sepse atje janë fryrë të gjitha faturat nga ADF-ja dhe është një nga institucionet më të korruptuara në vend. Gjithashtu dua të flas për